Mirëmbrëma dhe mirësevini në programin e Zërit të Amerikës Ditari. Jam Rudina Dervishi, në këtë emision mund të ndiqni. Vazhdojnë hetimet lidhur me vjedhjen në Bankën Qendrore të Shqipërisë, si jep dorëheqjen një prej anëtarëve të Këshillit Mbikëqyrës. Sfidat për krijimin e institucioneve të reja të Kosovës do të jetë një tjetër kronik nga Prishtina. Në komunën e Postribës përkujtohet kryengritja e parë antikomuniste në Shqipëri. Presidenti Barack Obama takohet sot me zyrtar të lartë administratës dhe drejtues të Kongresit për diskutuar rreth strategjisë për zbrapsjen e militantëve të Shtetit Islamik në Irak dhe Siri, ndërsa po shqyrton mundësinë e zgjerimit të sulmeve ajrore në rajon. Ndërkohë, sekretari i Shtetit John Kerry shkon sot në Lindjen e Mesme, ku ai do të diskutojë rreth situatës në Irak dhe kërcënimit nga militantët e Shtetit Islamik. Zoti Kerry do të takohet sot me zyrtar në Jordani dhe Arabin Saudite dhe do të konsultohet me alat të tjerë gjatë udhëtimit të tij. Presidenti Barack Obama ka në plan të drejtohet popullit amerikan nesër me strategjinë e tij për të mposhtur shtetin islamik. Qyteti i Donetskut në Ukrainën lindore u bombardua gjatë natës, megjithatë në pushimin e nënshkruar nga qeveria dhe separatistët prorus javën e kaluar. Dëshpitarët thanë se pozicionet në qytetin e kontrolluar nga rebelët u goditën me mortaja dhe raketa 4 herë gjatë natës. Nuk është e qartë nëse ka patur viktima. Armpushimi është respektuar në pjesën më të madhe të Ukrainës lindore, që përhyri në fuqi të premte. Por luftimet janë njoftuar në disa pjesë të rajonit, veçanërisht në Donetsk dhe pranë qytetit port të Mariupolit. Hetuesit holandez thonë se avioni Malaysia Airlines MH17 ka shumë mundësi në fakt të jetë shkatruar në ajër mbi Ukrainën lindore pasi u godit nga objekte të shumta të fuqishme. Raporti paraprak i bërë publik nga bordi holandez i sigurisë vjen afro 2 muaj pasi avioni u rrëzua në territorin e kontrolluar nga kryengritësit në Ukrainë duke shkaktuar vdekjen e 298 personave në bord. Gjibe Gjustra, kreu i bordit të sigurisë që po drejton hetimin ndërkombëtar për shkaqet e ngjarjes, tha se do të duhet të paktën një vit që të dalë raporti përfundimtar. Në raport nuk thuhet hapur se bëhej fjalë për një raketë. That means that we have... Kjo do të thotë se përfundimi që kemi deri tani është se objekte me energji të lartë kanë depërtuar në avion, por se çfarë ka shkaktuar këtë goditje, për çfarë lloj objektesh bëhet fjalë, kjo është pjesë e hetimit të mëtejshëm. Zoti Gjustra tha se pjesa më e madhe e rënojave është zhvendosur. Autoritetet ukrainase në disa raste kanë kërkuar miratimin ton për zhvendosjen, por ne menduam se kërkimi për trupat kishte përparësi mbi interesat tona. Ne nuk e dim si është situata aktualisht dhe dimri do ta bëj pothuajse të pamundur hetimin, prandaj kushtet nuk po përmirësohen. Autoritetet perëndimore kanë akuzuar separatistët pro-Moskës se kishin përdorur një raketë ruse Buk-Tok-Air për të goditur avionin. Në raport thuhet se nuk kishte të dhëna se përplasja ishte shkaktuar nga ndonjë defekt teknik. Dhe analiza e kutisë së zezë në kabinën e pilotit nuk shfaqin ndonjë gjë të pazakontë përpara përplasjes. Në zhvillime të tjera, Kombet e Bashkuara thonë se çlirimi i gazeve që shkaktojnë efektin serr arriti në nivele rekord gjatë vitit kaluar. Në raportin vjetor mbi përqendrimin e gazeve që shkaktojnë efektin serr, Organizata Meteorologjike Botërore thotë se niveli i dioksidit karbonit mes vitit 2012 dhe 2013 shënoi rritjen më të madhe të regjistruar në 30 vite. Një përqindje e madhe dioksidit karbonit është thithur nga oqeanet. Shumë shkencëtarë besojnë se shtimi i çlirimit të gazeve që shkaktojnë efektin serr janë përgjegjës për ngrohjen globale. Amerikani i katërt i prekur nga virusi Ebola në Afrikën Perëndimore mbriti sot për t'u trajtuar në spitalin Emory në Atlanta të shtetit Georgia. Nuk janë dhënë hollësi mbi identitetin e pacientit. Muajin e kaluar, spitali trajtoi me sukses dy punonjës të shëndetësisë që ishin infektuar me Ebola në Liberi. Amerikani i tretë po trajtohet nga virusi në shtetin e Nebraskës. Virusi ka shkaktuar deri tani më shumë se 2000 viktima në Afrikën Perëndimore,
pikërisht në Guine, Liberi, Sierra Leone dhe Nigeri. Organizata Botërore e Shëndetësisë tha dje se virusi po përhapet me shpejtësi në Liberi dhe pritet të ketë mijëra raste të reja infektimesh gjatë javëve në vazhdim. Në Shqipëri, njëri prej antarëve të mbetur të Këshillit të Mbikëqyrës së Bankës Qendrore, Ardian Sivici, dha sot dorëheqjen për t'i hapur rrugë ristrukturimit bankës, që shprehet ai në letrën dorëzuar në parlament. Ndërkaq, prokuroria ka vazhduar me marrjen e pyetjeve të antarëve të Këshillit. Sot ka qenë radha e zëvendës guvernatores Elisabeta Gjoni, e cila aktualisht ka marrë edhe kompetencat e drejtimit ekzekutiv të bankës pas arrestimit të guvernatorit Ardian Fullani. Arman Mero njofton nga Tirana. Zoti Ardian Sivici, një figurë e njohur e botës akademike, i dërgoi sot parlamentit dorëheqjen e tij nga detyra antare të Këshillit Mbikëqyrës. Ajo është e para e një përfaqësuesi të lartë të bankës që nga shpërfimi i skandalit të vjedhjes së hapës 7 milion dollarëve dhe vjen pas një kthese të fortë që morën ngjarjet me arrestimin e guvernatorit Ardian Fullani dhe inspektorit të përgjithshëm Elivar Golemi dhe vendimin një ditë më pas të Këshillit Mbikëqyrës për të propozuar shkarkimin e guvernatorit. Në letrën e shkurtër dorëzuar në parlament, zoti Civici njofton ndërheqjen në kuadrin e frymës dhe nevojës për të hapur rrugën ristrukturimit dhe forcimit të Bankës së Shqipërisë në detyrat dhe misionin e saj të rëndësishëm si dhe për arsye shëndetësore personale. Me dorëheqjen e zotit Civici reduktohet dukshëm numri antarëve të Këshillit, i cili mbetet në kufit e kuorumit vendimtarës, 5 nga 9 antarë. Tani mbetet për të parë se me çfarë shpejtësie do të lëviz parlamenti dhe qeveria. Kryeministri Edi Rama foli dje për ndërhyrje të shpejta, por pa u ngutur. Parlamenti ka tani më në tryezë kërkesën për shkarkimin e guvernatorit, e cila mbetet një formalitet për t'u plotësuar. Ndërkohë nuk dihet se kur do të veprohet për të gjetur pasuesin e tij. Zoti Rama u mjaftua dje të theksonte se nuk do të ishte një figurë me të shkuar politike, por një profesionist nga radhat e sistemit financiar dhe bankar. Por përpara se të mendoj për guvernatorin, shumica duhet të plotësojë Këshillin Mbikëqyrës, nëse nuk ka ndërmend të ndërhyjë edhe ndaj anëtarëve të mbetur. Dhe në këtë pikë, kryeministri foli me terma të përgjithshme duke i mshuar faktin se në çdo hap do të respektohet pavarësia e bankës. Guvernatori emërohet nga presidenti pas propozimit të kreut të qeverisë, i cili përzgjedh mes anëtarëve të Këshillit Mbikëqyrës. Ndërkohë, nga parlamenti nuk ka asnjë sinjal as mbi fatin e inspektorit të përgjithshëm Edivar Golemi. Këshilli Mbikëqyrës i bankës e shkarkoi guvernatorin pas arrestimit, ndërsa funksioni i inspektorit të përgjithshëm është kompetencë e parlamentit, i cili ka një kërkesë për shkarkimin e zonjës Golemi edhe nga Komisioni i Ekonomisë. Ky komision ndërpreu dje seancat dëgjimore pas një kërkese të prokurorisë, e cila po merr në pyetje antarët e Këshillit Mbikëqyrës. Sot ishte radha e zëvendës guvernatores Elisabeta Gjoni, së cilës janë kaluar kompetencat e drejtimit ekzekutiv të bankës. Ajo pyet për më shumë se 2 orë. Në ndryshim nga antarët e tjerë të Këshillit, zonja Gjoni ka patur përgjegjësi direkte në veprimtarinë e bankës, duke qenë se ishte numri 2 i saj pas guvernatorit. Për zonjën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Në Kosovë të premten pritet të mbahet vazhdimi i seancës parlamentit për të zgjedhur urdhëqen e tij, por ende është e paqartë nëse kjo mbledhje do të gjejë ndonjë zgjidhje për ngërçin politik për shkak të qëndrimeve tërësisht të kundërta të partive politike. Analistët thonë se të dyja palët, edhe partia fituese e zgjedhjeve edhe partitë opozitare, ndodhen para sfidave të mëdha për krijimin e institucioneve. Dhe besojnë në ndërhyrjen e diplomacisë perëndimore apo presidentes Kosovës, vetëm nëse partitë politike nuk arrin të zgjidhin organet e parlamentit dhe rrezikojnë të çojnë vendin në fakt në zgjidhje të jashtëzakonshme. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Sheu. Parlamenti i Kosovës pritet të mbledhet të premten më 12 shtator për të zgjedhur udhëheqjen e tij, që është kusht për ngritjen e institucioneve në bazë të zgjedhjeve parlamentare të mbajtura 3 muaj më parë. Por ende është e paqartë nëse kjo mbledhje do të gjejë ndonjë zgjidhje për ngërçim politik për shkak të qëndrimeve tërësisht të kundërta të partive politike. Partia Demokratike shpalli sot se kandidati i saj do të jetë deputeti Arsim Bajrami, ndërsa Lidhja Demokratike, Alianca për Armërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën thonë se do të ngulin këmbë që Isa Mustafa të jetë kryetari i parlamentit. Ata llogaritin në mbështetjen e lëvizjes vetëvendosje me të cilën të mërkurën presin të nënshkruajnë një marrëveshje për bashkëqeverisje. Për analistët të dyja palët ndodhen para sfidave të mëdha për krijimin e institucioneve. Dritën Selmanaj nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë se në seancën e së premtës nuk pritet ndonjë ndryshim nga ajo 17 korrikut, pasi që sipas tij që nga ajo kohë nuk ka pasur lëvizje të partive politike.
Seancën e 12 shtatorit do të kemi pothuajse një reprizim them të ngjarjes ose të skenarit që çfarë ka ndodhur me 17 korrik dhe kjo normalisht nuk jep shpresë për zgjidhje them adapte ose për zgjidhje optimale. Kjo situatë ndoshta mund ta komplikojë edhe më tutje më pas sepse mund të kemi eventualisht një tendencë PDK-s për ta referuar edhe një herë në gjykatë kushtetuese dhe nuk jam i sigurt nëse gjykata kushtetuese do ta trajtojë edhe një herë sepse kjo çështje është e gjykuar dhe më pas do ta sjell përsëri topin them tek politika. Zoti Selmana i thot se pas këtij skenari duhet të pasojë veprimi i presidentës së vendit që sipas tij është ndruar një spektatore të këtij procesi. Dhe krejt nga jo mbaret, nëse ajo do ta pranoj gjendjen ose them legitimitetin them i cili do del nga seanca 17 shtatorit, nëse ajo më pas do të merr veprime kushtetuese mbi përcaktimin e mandatarit për themelimin e qeverisë. Dhe nëse kjo nuk e bën këtë, atëherë futemi në një situatë besim absolutisht pa qartë dhe vështirë të paramendueshme shmet se si do dalim nga kjo them amulli ose nga kjo situatë absolutisht e paqartë politike që kanë kriju vetë subjektet politike në Kosovë. Analisti i Institutit për Hartimin e Politikave Kipret, Albert Krasniqi, thot se tash është krijuar një situatë e re nga vendimi i gjykatës kushtetuese dhe dallon nga seanca e kaluar. Në këtë rast është e nevojshme që të kemi një bashkullim mes tyre dy forcave në mënyrë që të zgjedhet kryetari i kuvendit, për shkak se asnjëra e vetme nuk mund ta bëjë një gjë të tillë. Ose duhet që njëra prej palëve të heqë dorë dhe të mësoj zhbllokimin e këtij ngërçi institucional që tashmë është bërë, dhe t'i hapet rrugë mandatarit për qeverinë, në mënyrë që të kemi institucionet e reja, të bëjnë ndryshimet e nevojshme dhe tek pastaj të mendohen për kalkulimet politike. Zoti Krasniqi thot se nuk do të duhet të ndërhyj faktori ndërkombëtar për të zgjidhur ngërçin politik në vend. Dhe nuk është e shëndetshme për demokracinë që sahet të ketë bllokadat e tilla të forcat jashtë atyre cilat kanë shkaktuar për ta zgjedhur problemin. Kështu që nuk besoj që do të ketë dhe nuk është e nevojshme që të ketë një ndërhyrje ndërkombëtare. Kemi pas në vitin 2010 kur kishte një vakum institucional tek rasti i presidentit, ka pas ndërhyrje ndërkombëtare, por pasojat e saj ne mund t'i kemi edhe tani për shkak se ne edhe tani po kërkojmë që të jenë ndërkombëtare ata që do të na zgjidhin problemet dhe nuk jemi mësuar që vetë të bëjmë zgjedhje të tilla. Ndërsa Zoti Selmana i thotë se në të kaluarën, qasja faktori ndërkombëtar ka qenë kryesore për zgjidhjen e këtyre ngërçjeve politike dhe sipas tij është koha kur duhet të vinë sugjerimet e faktorit ndërkombëtar. Por them papjekuria jon, pamaturia jon politike, duket sikur po na detyron që ne të kërkojmë ndihmë nga miqtë tanë, nga faktori ndërkombëtar, sepse vetëm ata po janë me sugjerimet e tyre, po janë të fuqishëm për ndikuar te ky leadership politik i joni. Nëse ata vendosin që të mos ndërhyjnë, unë ndruaj që mund të kemi edhe më tutje prolongim të konsolidimit të institucioneve dhe me këtë kush pëson më shumë ti? Pëson qytetari i Kosovës. Zhvillimet e deritashme politike kanë bërë shumë sfidues procesin e formimit të institucioneve të reja dhe kanë lënë të hapur mundësinë që vendi të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Ndërkaq derisa diplomatët perëndimor thonë se nuk do të ndërhyjnë në këtë çështje, presidentja e Kosovës aty veti Jajaga nuk e ka hedhur poshtë një mundësi të tillë, por siç është thënë vetëm në rast të rrezikimit të funksionimit të shtetit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Në komunën e Postribës, e cila mban titullin e lartë nderi kombit, u përkujtua sot 68 vjetori i kryengritjes së parë antikomuniste në Shqipëri, të njohur si kryengritja e Postribës. Në ceremoninë e rastit ishte edhe presidenti Bujarni Shani, i cili vlerësoi qendresën antikomuniste të banorëve të zonës. Korrespondenti i Zërit të Amerikës, Pullum Sulo, njofton. Komuna e Postribës, të cilës disa vite më parë ju dha titulli i lartë nderi kombit, përkujtoj sot 68 vjetorin e kryengritjes antikomuniste të kësaj zone, kryengritje e cila cilësohet si e para kryengritje antikomuniste në Shqipëri. Në ceremonitë e rastit mori pjesë edhe presidenti i Shqipërisë Zoti Bujarni Shani, i cili vlerësoi kryengritjen antikomuniste të Postribës si një sfidë monumentale me përmasa gjeografike modeste,
por me një rëndësi kombëtare. Gjallë 10 viteve, theksoi presidenti Nishani, propaganda dhe historiografia komuniste bën çmos që kryngritjen antikomuniste të posrribës ta manipulonin dhe t'i zhduknin gjurmët. Fakti, të dashur motra dhe vëllezër, që përkujtojmë sot një sfidë madhështore antikomuniste të 10 viteve të shkuar, nuk do të thot as pak se ne po jetojmë me kokën prapa si qëllim në vetvete. Jo. Por me kokën prapa e kthejmë dhe do ta kthejmë. Sa herë historia na kujton dhe sa herë kujtesa na e kërkon. Për kryetarin e komunës së Posrribës, Fas Shabajn, kryengritja antikomuniste e Posrribës është rrjelloje e paknajsisë popullore të krijuar me ardhjën në pushtet të komunistëve, të cilët tha ai mohuan të gjithë të drejtat dhe liritë njerëzore. Në periudhën nga paknajsia që u tregua që në vitet e para të instalimit të diktaturës komuniste, populli kuptoi se këto nuk kanë ardhur me qëllim për të instaluar një shtet demokratik, por një shtet diktatorial, ku mohonshin të drejtën e pronës, të besimit hë, e tjere tjere, demokracisë. Atëherë, populli i Posrribës e kuptoi në shtaj pari dhe u quhet që ta kundërshtonte këtë regjim me armë në dorë. Në shkimi pasojat ishin të mëdha, pati 10 të pushkatum, 100 të burgosur, djegje shpijash me gjithë pasuri e tjere tjere. Ndërsa për kryetarin e shoqatës antikomuniste të ish të burgosurve politik, Simon Mirakën, për kujtimi i kryengritjes antikomuniste të Posrribës është një rast tjetër për të dënuar krimet e komunizmit dhe për të nderuar viktimat e diktaturës. Është lëvizja e parë antikomuniste në Evropën lindore, është faqe e ngritur në historisë popullit tonë. E besoj se me gjakun e tyne, ata kanë shkruajt faqen më të ngritur të historisë tonë, qofti i përjetshëm kujtimit tyne. Kryengritja antikomuniste e Posrribës nisi me 9 shtator të vitit 1946 në përpjekje për të kundërshtuar me armë vendosjen e regjimit komunist në Shqipëri. Por shumë shpejt ajo u shua me dhunë pas një terrori të egër komunist, pasojë të cilit ishin 18 burra të pushkatuar pa gjyq, 30 shtëpi të djegura dhe 10 banor të internuar, një përsekutim ky i gjatë ndaj pjesës më të madhe të banorëve të Posrribës. Për zërin e Amerikës nga Posrriba, Pëllum Sulo. Autoritetet vendore në Gjirokastër po shprehin shqetësim për përhapjen e shpejtë të infeksionit gjua blu tek bagëtitë e imta. Ky infeksion shkakton ngordjen e bagëtive dhe përhapet përmes një mushkonje, por edhe përmes njerëzve, duke sjell dëme për ekonominë e blegtorëve. Prefektura e Qarkut Gjirokastër kërkoi angazhimin e strukturave shtetërore në vlerësimin e situatës dhe përcaktimin e dëmeve të drejtanishme në tufat e bagëtive. Korrespondenti Raimond Kola si hollsi. Një infekcion që prek bagëtitë e imta, i quajtur gjuha blu, po përhapet me të shpejtë në jug të Shqipërisë. Në Gjirokastër autoritetet thirrën sot një takim për të diskutuar mbi masat për parandalimin e smundjes e cila shkakton ngordhjen e bagëtive të imta dhe dëmton ekonominë e banorëve në zonat rurale. Prefekti i Gjirokastrës Zamir Arami tha se takimi mbahej për një vlerësim të situatës dhe për të diskutuar masat për bashkërendimin e një fushate ndërgjegjësuese për fermerët, vlerësimin e dëmeve ekonomike dhe dëm shpërblimin e tyre. Ka disa raste të prekjes siç tash nëpërmjet ndepelen, por sfondi kemi edhe në rrethin e Gjirokastrës. Dhe është shumë e domosdoshme që ne të kemi kontakte të vazhdueshme, është shumë e domosdoshme që të kemi një sensibilizim, një dhënie informacioni edhe fermerëve në mënyrë që të mos kemi një përhapje më të madhe të kësaj smundjeje. Prefekti i Gjirokastrës tha se do të mbajë në informim në dinamikë edhe Ministria e Bujqësisë lidhur me përmasat e prekjes së bagëtive në qarkun e Gjirokastrës. Ndërkaj specialisti veterinar Thoma Puleri tha se smundja përhapjet e bagëtit përmes një lloji mushkonje, por edhe përmes vet bagëtive, apo edhe njerëzve që lëviznin nga njëri vend në tjetrin. Na ndihmoi kryesisht për lëvizjet e kafsh. Domethënë, përmeti dhe Tepelena, se Gjirokastra s'ka ku drejt tashi, në rastin e ka filluar dhe Gjirokastra, Tepelena kishte një dy vatra intensive tani, janë ato vatra vazhdojnë të jenë të qeta, por raste sporadike po vazhdojnë në disa vende të tjera. Në sanë Gjirokastër ka filluar pothuajse këto 2-3 ditë tamam si çështë si vetë smundja virale ose si një grip që shpërndar në shumë tufa në gjithë rajonin e Gjirokastër tek këtu po pa dëmtim. Ai vlerësoi si të rëndësishëm mos qarkullimin e tufave të bagëtive që vlerësoheshin të prekura, si dhe ndërgjegjësimin e blegtorëve dhe kontrollin e mos konsumimit të mishit
të baktive të prekura nga kjo smundje. Specialisti veterinar tha se në Greqi smundja kishte një prapje më të gjerë dhe autoritetet greke vendosnin regjimin e karantinës. Duhet për kujdes, tha ai, që në pikat e kalimit kufitar me Greqinë të ndalohet importimi baktive të imta. Specialist nga shërbimi veterinar nga disa njësi të qarkut të Gjirokastës që përfshin dhe Tepelenën dhe Përmetin, pritet të diskutojnë së bashku me Agjencinë e Kontrollit Ushqimor mbi masat për bllokimin e tregtimit të mishit nga baktitë prekura. Gjithashtu specialistët veterinar do të nisin një fushatë ndërgjegjësimi si tek barinjt edhe komuniteti banorëve lidhur me këtë smundje. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola. Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry shkon sot në Jordani për bisedime mbi krimin e një aliancë ndërkombëtare kundër militantëve të Shtetit Islamik që kontrollojnë pjesë të Sirisë dhe Irakut. Korrespondenti i Zërit Amerikës në Departamentin e Shtetit Scott Stearns në një mendikimin që mund të ketë për Jordanin pa qëndrueshmëria në rajon. Jordania po kërkon ndihmë nga Shtetet e Bashkuara për të mos lejuar përhapjen e luftës civile të Sirisë për tej kufirit. Ndërkohë zyrtarët amerikan po diskutojnë për vëzhgime më të mira nga ajri. Mbreti i Jordanisë Abdullah u takua me presidentin Obama në samitin e NATO-s në Wales javën e kaluar për të diskutuar mbi luftën në Siri dhe mbi Shtetin Islamik, forcimi të cilit i ka rritur shqetësimet e sigurisë në Jordani, thot analisti i Institutit Amerikan të Paqes Steve Heidemann. The threat level that Jordan... Niveli kërcënimit me të cilin përballet Jordania është rritur. Ajo po forcon kontrollin mbi kufit dhe mbi simpatizantët vendës të ISIS. Control over local sympathizers of ISIS. Zyrtarët e sigurisë thonë se shumë militantë të rinj janë frymzuar nga kleriku musliman Abu Qatada, i cili u ekstradua nga Britania vitin e kaluar. Jordania e ka shtyrë gjyqin e klerikut. Ai akuzohet për komplot për të sulmuar turistët në festimet e vitit të ri 2000. Por kleriku ka qenë i dënuar më parë sepse planifikonte të sulmonte objekte amerikane në Jordani. Analisti Heidemann thotë se lidhjet e hershme të Jordanisë me Evropën dhe Shtetet e Bashkuara e bëjnë atë një objektiv më të vështirë për udhëheqësit e Shtetit Islamik. It is a country which has a far more effective military. Ky është një vend me një ushtri shumë më të efektshme. Jordania ka marrëdhënie shumë të ngushta sigurie me Shtetet e Bashkuara. Ajo shihet në një kuptim si një vijë kuqe që nëse shkelet nga ISIS, mund të shkaktoj një ndërhyrje shumë të gjerë nga ana e Shteteve të Bashkuara dhe Perëndimit, thot analisti. Sigurinë e Jordanisë ndërlikojnë qindra mira refugjatët nga Siria dhe Iraku, thot ish ambasadori amerikan Adam Ereli. 20% of the population is refugee. 20% e popullsisë së vendit përbëhet nga refugjat, dhe kjo më bën të shqetësohem për Jordaninë, thot zoti Ereli. Deri tani, autoritetet jordaneze nuk kanë lejuar që kriza e refugjatëve të minojë sigurinë e brendshme. Por këto presione do të rriten sa më gjatë të vazhdojë konflikti në Siri dhe Irak, thot analistja Nora Ben Sahel. Në çpik do ta humbë Jordania aftësinë për ta përballuar situatën, qoftë edhe me mbështetje ndërkombëtare nga partnerët dhe nga Kombet e Bashkuara, të cilat janë përfshirë shumë aktivisht për të ndihmuar situatën e refugjatëve. Deri tani, situata është përballuar, por mund të vijë një ditë që ajo të mos përballohet dot, thot analistja. Çështja e krizës së refugjatëve dhe mbrojtjes së kufive të Jordanisë do të mbetet e rëndësishme për ta mbajtur mbretin Abdullah në një koalicion të ardhshëm kundër ekstremistëve të Shtetit Islamik. Presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko u zotuar të shtyp rebelët e mbështetur nga Rusia, nëse ata shkelin një armpushim të brisht që dhe sulmojnë qytetin strategjik Mariupol. Zoti Poroshenko tha se forcat ukrainase dhe njerëzit e qytetit port Mariupol janë të përgatitur të mbrojnë qytetin, por jo të gjithë janë dakord. Daniel Schiff i Zërit Amerikës dërgoi një raport nga Mariupoli. Presidenti i Ukrainës u prit ngrohtë në Mariupol, ndërkohë që armpushimi brisht me rebelët prorus u duk të ndalte avancimin e tyre. Por zoti Poroshenko pranoi se ka pasur disa përleshje dhe premtoi se forcat e Ukrainës do t'i shtypnin separatistët nëse ata përpiqeshin të pushtonin qytetin. Ne modernizuam pajisjet, përforcuam trupat e rojes kombëtare. Por gjëja kryesore që kemi është shpirti i fuqishëm patriotik dhe luftarak i Ukrainës dhe i qytetarëve të Mariupolit. Por jo të gjithë janë dakord që ata janë të gatshëm të ndeshen me forca rebele, që besohet jenë të mbështetura nga tanket dhe artilleria ruse. Pika lindore e kontrollit në Mariupol
u bombardua vetëm disa orë pas armpushimit dhe nën koloneli në komandë Sergej thotë se ata vazhdojnë të goditen çdo ditë. Ai kërkon ndihmën e Amerikës duke thënë se ata kanë vetëm disa topa dhe tanke dhe jo shumë mbështetje nga vendasit. Nëse flasim me përqindje, vetëm 40% na mbështesin ne. Dhe mes tyre, disa mbështesin Ukrainën, por jo në mënyrë të hapur. Në pjesën që mbetet, 30% janë pro-rus në mënyrë aktive, nërsa 30%, dhe kjo është gjëja më e frikshme, nuk janë të interesuar se në cilin flamur jetojnë. Pavarësisht sulmeve, presidenti Poroshenko këmbgul se armpushimi po funksionon dhe njoftoi se rebelët liruan 1200 robër Ukrainas. Ai tha se Ukraina vazhdon të përforcojë forcat mbrojtëse rreth Mariupolit, ndërkohë që punon drejt një zgjidhjeje të negociuar të konfliktit me përfshirje të vëzhguesve ndërkombëtar. The more we increase the pressure, the more Russian troops are on our territory. Sa më shumë që rrisin presionin, aq më shumë trupa ruse hyn në territorin ton. Sipas meje, mënyra më e shpejtë për të krijuar paqe dhe stabilitet këtu është shumë e thjeshtë: të rrisni trupat e huaja dhe mbyllni kufirin, dhe brenda një jave do të gjejmë një kompromis. Njerëzit në Mariupol duan që zgjidhja paqësore të gjehet sa më shpejt. Jula, operatore në tregun e pasurive të patundshme në Mariupol, thotë se ajo është për një Ukrainë të bashkuar, por ka një mesazh për presidentin. Ndoshta duhet të tregoni më shumë vëmendje ndaj njerëzve, të bëni atë që njerëzit kërkojnë që të bëni, sepse njerëzit vazhdojnë të luftojnë dhe kjo është e pakuptimt. Një prift bekon ushtarët Ukrainas në një postblok në lindje të Mariupolit. Komandanti thotë se rebelët e mbështetur nga Rusia kanë nevojë për portin strategjik dhe fabrikën e metalit të qytetit, prandaj ai pret sulm për pushtim. Nëse kjo ndodh, thotë ai, ai dhe njerëzit e tij do të jenë të gatshëm të japin jetën për vendin e tyre. Pas pak minutash, kompania Apple do të paraqes prodhimet e saj të reja të këtij sezoni dhe modeli i ri i iPhone-it sigurisht pritet të jetë në qendër të vëmendjes. Sigurisht edhe më parë detajet rreth produktit të ri janë mbajtur tepër sekret, por fal internetit ka spekulime të shumta dhe informacione që i kanë shpëtuar këtij sekreti. Surpriza e radhës nga iPhone-i do të shpalosë së shpejti, por për të padruarit disa nga të dhënat kanë qarkulluar në internet dhe kanë rritur nga prodhuesit e pjesëve të iPhone-it, thot redaktori i faqes elektronike MacRumors.com, Eric Slivka. Shumë informacione kanë dalë nga burimet kineze, ata po prodhojnë miliona aparate para hedhjes në treg, ndaj nuk mund t'i mbajnë të gjitha sekret. Por çfarë mund të presi njerëzit? Do të shohim ekrane më të mëdhenj, do të kemi pagesa me iPhone dhe mund të jetë më i holl. It's going to be probably a thinner profile. Bazuar në imazhet dhe videot e zbuluara, si kjo nga faqja norvegjeze Videx HD, iPhone i ri do të jetë në dy mallsi. I pari do të jetë 12 cm që pritet të dalë në shitje një javë më pas, dhe një tjetër me ekran 14 cm që pritet të dalë për festat e dhjetorit. Përveç programit të ri operues, të dy aparatet do të mundësojnë përdoruesit që të kryejnë pagesa përmes telefonit. Nuk është teknologji e re, por kjo mund të arrisë mjaft popularitetin e shefit të ri të firmës Apple, Tim Cook. Flitet edhe për një pajisje tjetër iWatch. Njerëzit gjithmonë kërkojnë të rinj. Kanë kaluar 4 vite që nga dalja iPadit, dhe është koha që Apple të dalë me diçka të re. Është rasti që Tim Cook të zbulojë se ka diçka të re. Apple do t'i zbuloj të reja të këti viti në Cupertino të Kalifornisë. Ishin këto materialet e përgatitura për ditën e sotëm. Natën e mirë dhe miru pafshim.